Rikthehemi në studio për një temë të rëndësishme, të cilës si paraprime dhe pak më parë, sigurisht referuar asaj ngjarje për të cilën flitet çdo ditë, ardhjen dhe vizitën e Papa Franceskut, që ka bërë një lloj ndërgjegjësimi të madh, le të themi, të gjitha instancave për të qenë gjithë përfshirës edhe kushdo të mundet që të përfitojë nga i gjithë ky aktivitet dhe nga i gjithë ky bekim i cili pretendohet. Sigurisht që edhe Komiteti i Pajtimit Mbarkombëtar nuk mund të rrinte pa vepruar në këtë situatë të begate dhe në këtë vizitë historike të Papës në Shqipëri, edhe për të plotësuar një mision akoma dhe më njerëzor, më të rëndësishëm. Kështu që menjëherë ditën e shtunë është mbledhur edhe kongresi i jashtëzakonshëm pikërisht për këtë gjë, për të diskutuar temat më të rëndësishme dhe sigurisht se si do të zhvillohet gjithë aktiviteti i këtyre njerëzve të cilët çdo ditë merren me personat që për arsye të një mentaliteti ndryshe, për arsye të ndryshme të jetës së tyre nuk ka qenë vërtet komode. Do të flasim gjerësisht edhe për personat të cilët e vuajnë sot gjakmarrjen, vuajnë ngujimin, si do të jenë ata pjesë e një vizite historike për mos të qenë të ndarë nga pjesa tjetër e shoqërisë. Për këtë kemi nderin dhe kënaqësinë që sot në studio të kemi zotin Gjin Marku. Përshëndetje, mirësevgjë. Falenderojmë për prezencën në studio. Unë falenderoj shumë të dyve se ju ndjek vazhdimisht dhe sinqerisht dua t'ju përgëzoj për punën edhe studion, se keni me tematikë më afër publikut se sa ndoshta i ca ekranet të tjera që jemi brenda asaj çka na prek në përditshmëri, informacioni që na duhet apo jo, aq më tepër kur edhe në rastin konkret prezenca juaj lidhet me një kauzë, me një çështje, me një punë të vështirë, të cilës kurrë nuk ditëm të gjejmë një përgjigje finale, le të themi. Është një proces i cili vazhdon kur bëhet fjalë për fëmijët dhe për njerëzit e ngujuar, apo jo? Faleminderit, unë biles edhe nga fjalët që tha kolegu juaj, konstatova dy gjëra në një situatë të begatë, edhe në një moment të rëndësishëm. Situatë e begatë sigurisht ardha një figure kaq të madhe për opinionin publik botror dhe figurë sigurisht e shenjtë për ta, është situatë e begatë për vendin. Pra, thjesht ardha e tij për mua është për situatë e begatë. Në anën tjetër mund të them se vetë misioni i Papa Franceskut në thjeshtësinë e tij, në zbritjen e tij në tokë, mund të them në tokën, jo thjesht në tokën e katedrales së Shën Palit, por është vërtet një nga papët, mund të them, më të dashur për të gjithë rruzullën, sepse ka ditur të largojë atë që quhet protokolli i shkëlqimit në Vatikan, dhe ka kërkuar me çdo kusht të jetë pranë kardinalëve, pranë priftrinëve dhe të shkojë direkt tek punët e thjeshta publike. Më sociale, edhe shumë i afër me hallet e njeriut, dhe kërkon që pikrisht feja të jetë pikrisht në misionin e saj të dashurisë, në përcimin e fjalës për të mbjellë ose për të afruar më shumë mesazhin e dashurisë midis të gjitha feve, të gjitha besimeve fetare, të gjithë qytetarëve të botës, mbasi edhe fjala e vetë Jezu Krishtit që ati i shenjtë e ka për zemër të artikuloj shpeshherë në bisedë, është pikrisht për ulja me thjeshtësi deri në vetë mohim ndaj sëmires për njerëzimin, në sëmires pikrisht për lumturinë tonë, për lumturinë e secilit prej nesh. Dhe në këtë aspekt mund të them se ndoshta edhe në këtë drejtim falja tek fjala e Jezusit, tek fjala e Papës është e para që mund të themi, në rast se njeriu ndodhet përballë një momenti që duhet me çdo kusht ta bëjë atë, ta bëjë me shumë dashuri. Dashuria nuk është thjesht ajo dashuri që ne na lind në mënyrë të natyrshme, na ka dhënë vetë Perëndia natyra për njëri tjetrin, por edhe është vetë universi dashuria, se ka ligjet e universit, po nuk qenë brenda dashurisë edhe asaj të kundërtës së qëndrueshme nuk zhvillohet. Dhe gjithçka edhe vetë natyra zhvillohet e tillë, ato lulet, gjithçka lind nga dashuria që ka nevojë stina, dimrit, sjell pranverën, gjithçka. Është një marrëdhënie e vazhdueshme dhe kjo duhet predikuar
tek ne, veçanërisht edhe në botën shqiptare që kemi gatuar një monument shumë të madh të bashkëtesës fetare. Një monument të dashurisë që njeriu për njeriu, pavarësisht nga feja, nga raca apo nga kultura që përket. Kjo ka qenë një meritë shumë e madhe e shqiptarëve dhe unë mund të them se Papa Francesku vjen për të parën herë në tokën evropiane, vjen pikërisht në Tiranë. Ai është në Evropë, por thotë unë vizitën time në Evropën, në Evropë do ta bëj nga Tirana. Nga Tirana nuk e bën thjesht se është një kryeqytet i popullit shqiptar, por së pari përket një toke e cila është e banuar nga një kom shumë i lashtë, shumë i vjetër në këtë vend dhe që ka gatuar një mesazh në shekuj me shumë sakrifica për dashurinë dhe bashkëtesën. Në këtë aspekt unë mund të them që ne kemi sot përgëzimin më të madh, jo vetëm të atyre që ne na dëgjojnë të ditë që do të jetë sigurisht emri i Papa Francesku në vizitën e tij, por kemi pas falënderimin edhe të shumë kombeve të tjerë që e kanë marrë si model dhe e kanë çuar ndoshta edhe instrumentet ndërkombëtare, e kanë përjetuar ose mund të them e kanë artikuluar ose e kanë shënuar që shqiptarët kanë bashkëtesën dhe tolerancën si modelin më të mirë. Një ndërshpikat e forta. Dhe ne në këtë aspekt kemi që t'i tregojmë botës, është fat që në këtë ditë pikërisht sot, pas nesër, do të marrë vesh me mijëra gazetarë, mund të jenë shërtor të medjave dhe të publikut. Nga gjithë bota do të jenë. 1200 plot 1200. Po sigurisht 1200 janë gazetarë dhe profesionistë dhe teknikë të asaj, po sa të tjerë vinë të interesuar, qoftë lokale, qoftë ashtu dhe janë të interesuar në gjithë botën të marrin vesh se çfarë përcillet nga Tirana. Kjo është për ne është një, mund të them, një fat ose mund të them tamam një moment i begat, siç e thatë ju. Ku Shqipëria do të jetë në epiqendër, e larguar nga tërë bota dhe do ta njohin të gjithë. Do njihemi ndryshe se fatkeqësisht ne kemi përjetuar jo vetëm gjatë shekujve, po edhe në këtë periudhë tranzicioni shumë vështirë, kemi përjetuar sulme ose mund të them dashakeqësi. Shqipëria largohet për ngjarje nuk është e mirë. Jo të mira. Edhe ka momente që ndoshta artikulohen jashtë Shqipërisë më shumë, artikulohen gjëra të cilat nuk i meritojnë shqiptarët, dhe sepse nuk është bërë si duhet pikërisht propagandimi i vlerave tona si kom. Nuk është çuar në mesazhin ndërkombëtar ose botëror, nuk është çuar pikërisht emri i Shqipërisë si një emër me shumë vlera. Dhe që ka realisht ka vlera shumë dha për njerëzimin se i kultivon në këtë situatë vështirë, i ruan ato me njëri. Ne shpresojmë që të kemi një ndikim ndryshe. Megjithatë, juve thirret menjëherë një kongres të jashtëzakonshëm, i cili konsiston të ku? Kongresin e thirrëm në kuadrin e ardhjes së Papa Franceskut, sigurisht duke pas parasysh se puna jonë është një punë që e përbashkët në mesazhet që japim me publikun, mund të themi se është në bazë të pikërisht predikimit të fesë, jo vetëm të fesë krishterë, por edhe të feve të tjera, mbi rrezull pikërisht të paqja dhe falja e pajtimi. Në këtë rast na interesonte sigurisht që duke parë se vizita Papa Franceskut është në një moment shumë të rëndësishëm, sepse vjen për të parën herë në Evropë në vizitën e tij protokollare nga Shqipëria, thamë që mundësisht të ngacmojmë edhe opinionin ndërkombëtar zyrtar, veçanërisht opinionin vendimmarrës ose kancelarisë vendimmarrëse. Duke i bërë një letër, duke i ekspozuar një letër papës, duke i shprehur mirësinë, por duke i thënë që realisht populli ynë ka dhe disa probleme që ju, ashtu si dikur në periudhën më të vështirë të kombit tonë, kur luhej fati i ekzistencës së kombit tonë, ishte Selia Shenjtë dhe Pape në atë kohë që mori iniciativën diplomatike, politike që të ndërhynte pranë fuqive të mëdha, që të ketë se s'bën shtet kombi shqiptar, dhe të krijohet shteti dhe shqiptarëve të jepet e drejta shtet formimit se janë një kombi vjetër i Evropës dhe nuk duhet lejojmë që të mos ekzistojë si komb, si shtet. Dhe kjo ka qenë ndoshta sot mund do ishim dikush tjetër si shtetës, do ishim shteti shqiptar, shteti i shqiptarëve. Që jemi sot. Dhe pikërisht kjo është merite Selisë së Shenjtë që ka ndërhyrë direkt në Washington edhe në Francë, në gjitha vendet e vendimmarrjes. Në këtë rast mund të them se kishin merit edhe klerikët që ekzistonin në atë të vend, që e panë se çfarë po ndodhte dhe shkuam edhe ju për ulën. Rastet e tjera në të gjitha kohët Selia Shenjtë, sepse ka edhe një veprimtari diplomatike Selia Shenjtë, nuk është edhe një shtet i Vatikanit. Ai është antar i Kombeve të Bashkuara dhe përçon edhe mesazhet politike kur është nevoja për të marrë pjesë në organizimin. Ka një peshë fort madje në ndryshimin e gjërave. Në këtë aspekt them që duke pas parasysh i bëm një ekspoze papës dhe bëm që
kjo letër e Papa Franceskut të vihet për një shërtim pranë organizmeve ndërkombëtare, kryeministrave të vendeve anëtare të KB-s. Me këtë rast ne ja dërgojmë shkresën atyre dhe u themi kemi bërë dhe një letër Papës, shikojini këto probleme se shqiptarët janë ata që kanë kontribuar për paqen, kontribuojnë në rajonin e Ballkanit dhe duhet të investoni se keni edhe një borxh moral si fuqi të mëdha, si vend udhëheqësit të Evropës, si komunitet ndërkombëtar, jo të silleni me këtë indiferencë dhe mosmirnjohje. Dhe kjo ishte një nga, mund të themi, debatet edhe brenda nesh përpara se ta vinim për të diskutuar ose për të miratuar në Kongres. Por të gjithë e kanë pëlqyer sepse është një lëvizje jona në prekupacionet e përbashkëta për të bërë më të mirë. Dhe ka një qëllim pozitiv. Sigurisht është një qëllim shumë pozitiv dhe besoj se do të jetë një kontribut ashtu siç e jepni ju, edhe ne japim me forma tona pranë vendeve vendimmarrëse për investimet në rajon, veçanërisht për paqen në rajonin e Ballkanit. Ne si popull kontribuojmë shumë. Jemi popull që po ndërtojmë 4 shtete. Popull që po ndërton pa pretendime shovene ose pa pretendime të nacionalizmit, po ndërton paqen në rajonin e Ballkanit. Tek ne varen 4 shtete në Ballkan. Dhe janë 4 shtete shumë të rëndësishme për vetë rajonin, por edhe për vetë Bashkimin Evropian. Në këtë aspekt, themi që ndoshta në media duhet parë edhe ky këndvështrim i rëndësisë që ka kombi ynë, si kom shtetformimi, si kom i formimit 4 shteteve dhe i paqes në rajon. Rolin kryesor i luajnë shqiptarët për paqen në rajonin e Ballkanit. Dhe ne jemi pikërisht ata vendimmarrësit kryesor që sakrifikojmë veten si kom, qoftë edhe të ndarë për të bërë më të mirën për rajonin e për Evropën. Megjithatë, të rikthehemi pak një pjesë shumë të vështirë të realitetit shqiptar, duhet ta pranojmë, ngujimit. Është kjo një pjesë në të cilën pothuajse zonat veriore kanë një problem pak më të dukshëm, por jo vetëm ato, edhe në gjithë Shqipërinë ka probleme të ngujimit dhe të gjakmarrjes. Doja ta lidha këtë edhe me besimin e tyre të madh në Zot. Si do të jetë mundur që këta njerëz ta ndjekin këtë gjë, të jenë më ngafur dhe të dalin jashtë kufive të ngujimit? Se është biseduar edhe me familjet, një pjesë e tyre do vinë me shumë dëshirë vetë, me ata të shoqëruar dhe me misionar, por është biseduar dhe me strukturat policisë edhe me strukturat të shtetit që atë ditë gjithë hapësira ku do t'jenë publiku, do t'jetë jashtëzakonisht e monitoruar, e siguruar dhe çdo njeri qoftë, sikur edhe ata që sot janë privuar nga liria nëpërmjet dënimeve të drejtës, atë do t'jenë më të sigurt se kur. Dhe në këtë rast të gjithë ne kemi marrë kontakte me ta dhe kush të dëshiroj, ka dhe familje muslimane që thonë që do të shkojmë atje me shumë kënaqësi ju pap që përfaqësuesja e komunitetit musliman, një zonjë shumë e nderuar Fatma Karaj, ishte atë ditë përfaqësuese e komunitetit musliman dhe për neve ishte një nder që i bëhet si thua jo kongresit, po i bëhet pikërisht vendit, duke u interesuar vetë komuniteti musliman që atë të dërgonte figurën e femrës, figurën e vajzës, bijes, nënës, ta dërgonte pikërisht në kongresin e misionarëve dhe shoqatave të pajtimit, kur në sfond ishte Papa Francesku ishte ati i shenjtë. Pra, mund të them se ky është një moment jashtëzakonisht i madh për shqiptarët, kur pikërisht se Lia Shenjtë është e respektuar nga një komunitet musliman që e don dhe e respekton si Seli. Pikërisht për vetë natyrën shqiptare se dalin ato vlerë që thamë pak më parë Shqipëria e ka, pra. Për neve është një merit shumë e madhe. Kështu që ka një lloj impenjimi që këta njerëz edhe salla misionarët ishin kryesisht musliman. Ne edhe kemi takuar bashkë, kemi qenë pikërisht në katedralen e Shën Palit, ishim me 21 dhjetor të vitit kaluar për Krishtlindje. Salla që krejtësisht me musliman dhe ishin ata që thanë ta bëjmë katedralin e Shën Palit pikërisht urimin e Krishtlindjeve dhe mundësisht lënien e lirë në Krishtlindje të fëmijëve e grave të. Por kjo është një vlerë e cila janë populli i Postribës, muslimanët e Postribës, edhe muslimanët e Kukësit misionar janë shqiptar, po unë po them musliman. Si edhe ata që kanë propozuar të thrasim kongresin e jashtëzakonshëm me ardhen e papës. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Pra unë fjalën musliman kur kujtoj shqiptarët e shoh me shumë dashuri. Janë të gjithë njësoj. Mjafton të thua shqiptarë të cilët bashkëpunojnë, sidomos. Dhe është modeli më i mirë, kultura muslimane shqiptare është modeli më i mirë përpara gjithë qytetënimit islam. Domethënë, përpara gjithë filozofisë islame mund të them se është modeli më i mirë që duhet ta udhëheq parimet islame. Për mua është modeli më i shkëlqyer. Është prezent në Shqipëri. Jashtëzakonisht i respektuar dhe me shumë vlera. Ata nuk duan të ndrojnë fen, por duan të kenë dashuri për fen tjetër dhe fenet e parëve tyre. Dhe pikërisht kjo është vlera e mesazhit më i mirë se sa Bibla e Kurani. Në këtë kuadër a kemi
këtë periudhë të vizitës së Papës, do është edhe një numër pak më të madh të pajtimit të gjashëve? Sigurisht ka, dhe kisha ka ndërmjetësuar, gjatë kësaj periudhe ka patur një 2-3 momente shumë vështira që vrasish, por po ju them se puna intensive vazhdon dhe do ketë biles edhe në Kukës, dhe në Gole, dhe në Prizren, ne do të shkojmë sepse janë angazhuar të dy palët e familjeve që duan ta përfundojnë. Ka raste pozitive. Sepse ndonjëherë kur flasim për njerëzit e ngujuar dhe për këtë situatë e cila diskutohet për vite e vite të tëra, me duket ndonjëherë sikur rezultatet pozitive janë kaq të jata dhe të pamundur për t'u arritur. Lajmet të cilat duhen dhënë, sigurisht sepse janë ngjarje të cilat duhet të zënë vendin në media, nuk mund të mbulojnë kurse si realitetin, paqësor realitetin e një jete të lumtur, po edhe një jetë të zakonshme të shqiptarët, dhe nuk mundet kurse si të përgjithësohet jeta me ato lajme që i kemi nevojë të japim ne, sepse janë lajme që ne duhet t'i dëgjojmë dhe të themi pse na ndodhin. Dhe kjo për mua është kontributi i mediave, por jeta e përditshme, ashtu siç e jepni edhe ju në emisione shumë bukura, është jetë e gjallë dhe vazhdon me pajtimin, me dashurinë, me punën, me interesimin për më të mirën, për më të bukurën, dhe ky vend do të bëhet, ju siguroj, pavarësisht nga këto, sepse këto janë pjesë e një trupi, mund të themi një kombi, si trup po ta supozojmë, që është shumë vital. Dhe prodhon edhe nga këto, në njëherë, prodhon në eci, por është në ngjitje, dhe është në një dinamik zhvillimi. Biles e ka përmendur edhe Selia Shenjë, që shqiptarët janë një kom që po shtohet dhe një kom i ri, një kom që vërtet duhet përqafuar. Pra një kom që interesohet për të pasur rini, për të patur dhe rini. Ku është rinia është e ardhmja. Është se s'bën e ardhme më mirë, më e lumtur për të gjithë. Dhe kombi shqiptar këte por përjeton, mund të them, dhe ky është, mund të them, momenti më i mirë për vendin tonë. A ka sot të rinj të cilët janë edhe misionar, të cilët kontribuojnë drejt për së drejti, se kjo është e rëndësishme vërtet. Ne në kongres erdhën me shumë dashuri, erdhën ca vajza, ca ashtu të interesuar në Facebook të çonin lajmin, edhe ata vetë njëri me tjetrin na thanë na dërguan llaf, duam të vinë në kongres. Edhe ata pikërisht me qenë se shprehen të dashuri dhe këtë moment ju thanë ju do të vini edhe të jeni me neve në tribunë. Edhe ishin shumë të lumtur dhe na thanë biles edhe në kongres të diskutohet që ne duhet të bëhemi pjesë e forumeve për këtë mision që ka Komiteti i Pajtimit Mbar Ishte bashkëkohëtar të këtij misioni të rëndësishëm tuaj, apo jo? Ju siguroj se po misionarët e parë jeni ju njerë. Që e transmetojmë dhe bëjmë të ditur, edhe për atë pjesë që ndoshta nuk ka informacion për çfarë ndodh. Fjala me ju është një mision, mund të them i shenjtë sa fjala e Papës, sepse është mision shumë i madh fjala. Dhe fjala është më e para që mund të themi që udhëheq njeriu dhe shpreh ose kërkon atë. Për ta përçuar, sepse ne sot edhe nëpërmjet këtij diskutimi që po realizojmë bashkë, hym kudo, edhe te këto familje për cilat po flasim, që ndoshta jeta i ka bërë të jenë izoluar dhe mundet ndoshta sot të mësojnë më shumë, të kuptojnë se cila është puna që bëhet për ta, apo jo? Ju duhet të them, edhe ndoshta edhe nuk e paraqiti sa duhet në media lajmin, por ju e keni dhënë me shumë interes. Rënja nga 306 ka shkuar në 159 numri i fëmijëve që mbetën pa shkollë. E vërtet. Ka rënë nga 306 që ishte viti, ra nga 900, ra në 590, ra në 306 dhe tani ka ra në 159. Gati një përgjysmim i situatës. Po, gjysma e këtyre fëmijëve janë në shkolla. Janë në shkolla. Dhe ju siguroj se nuk i prek njëri, sepse patëm diskutuar dhe bashkë, e kemi thënë që vetë familjet e viktimave kanë thënë që nuk pranojmë kurrësi të merremi me një gjë kaq të rëndë dhe kaq me fëmijët dhe me gratë të ashtu. Ne do të mundohemi mundësisht ta çojmë punën te drejtësia, ta çojmë, por as edhe në aspektin e shprehjes së hakmarrjes ne kemi shumë vështirë të dëgjojmë fjalën se do marr hak tek ata. Po ata thonë kemi shumë dhimbje, kemi shumë problem. Këtë fjalë. Për te faktit që janë koshiencë për çfarë jeni ju aty, që do të marrim hak. Shpesh mund të them se në strategjinë, edhe në strategjinë ose në taktikën e familjeve që ndoshta kanë ndjenja hakmarrë dhe së gjendë drejtësi, nuk artikulohet kaq lehtë. Së pari se kanë bënë me ligjin dhe nuk kuptohet, do thotë unë nuk mund të fal. Kaq mund të thotë, nuk mund të fal në këtë moment. Por jam i bindur se dal nga dal edhe në heshtje koha fillon e bën të vetën tek ata se kuptojnë që edhe po nuk fala, nuk do të jem kurrësi të lehtësoj dhimbjen time, përkundazi do shtoj dhimbje, do shtoj probleme, do shkaktoj një dhimbje tjetër diku dhe koha bën, mund të them, është doktori më i mirë. Ka do të thënë është ilaçi më i mirë koha. E vërtet. Është. Por ne vetë e kemi alatin më të mirë kohën.
Në momentet e vështira, kur ata sigurisht janë në dhimin, jemi të para që i ngushëllojmë, jemi pranë tyre. Dhe gjejmë sigurisht për krajën e mbështetjen e tyre për të komunikuar me ta, sepse është mund të themi Zotit, është tradita jonë e mirë e gatuar që në dera dhe hasmi, po trokiti duhet ja hapësh. Të vërtet. Dhe kjo është tradita e shqiptarëve, megjithatë me faktorin kohë, me punën tuaj të vazhdueshme dhe me ndërgjegjësimin apo me kalimin e viteve, është më e thjeshtë sot të falet dhe të ndërgjegjësohen këto familje për të falur një gjak? Kontributin më të mirë e kanë dhënë, mund të them se kanë dhënë vendet e perëndimit që një pjesë familjeve i kanë marrë, se këtu është në mbrojtje, dhe pala e dëmtuar e viktimës në këtë rast ndjehet, mund të themi, më lehtësuar se nuk ka komunikim për ditë me atë të cilin i ka shkaktuar një dhimbje, sepse rastet kanë ndodhur që ka përballë, ka komshije, ka në familje, ka në lagje, ka në Dhe kjo gjë më e vështirë për hir të së vërtetës. Por edhe sjellja e familjeve, të cilat në të rast kryen një akt jashtëzakonisht të madh, mund të them sakrificë shumë të madhe, për kundrejt jetës së tyre, duke vetë mbyllur, duke izoluar, por të mos i dalë atij përballë, kujdesi që tregojnë, është rruga e parë që çon drejt pajtimit. Pra, nuk mund t'i bësh sfida atij që i ke shkaktuar një viktimë. Dhe këtë nuk e lejon as tradita, as sjellja. Sakrifica është shumë e madhe. As vetë qenia humane, është e pamundur, kjo kuptohet nga kushdo. Në të gjitha rastet ne kemi bërë të mundur që të paktën familjet e viktimave ta kuptojnë sa i po sakrifikojnë. Dhe në te e kanë shprehur edhe me gojë, kanë thënë, po, në këtë pikpamje janë të respektuar nga ana jote. Funit më ka kuptuar se çfarë kam, por sigurisht unë e kuptoj se nuk dua që të meten gra e fëmijë të izoluar se s'ka kuptim për mua një këtë punë, ndërsa të shoh drejtësinë. Fatkeqësisht drejtësia edhe ligji nuk është ndërtuar ashtu si duhet, nuk u mor as opinioni ynë që ai që vret duhet me çdo kusht të ketë një penalitet shumë të lartë. Dhe drejtësia shpeshherë e shtyp pak më tepër që gjakmarrja të jetë në doza më të larta. Drejtësia ka ligjin, dhe ligji është i detyruar gjykatësi nuk mund të shkojë kaq shumë kundër ligjit. Ligji duhet rregulluar që në fillim, siç e kemi thënë edhe ne, nëse ligji do të caktonte një masë dënimi të madhe ndaj një vrasësi, ndaj një shkaktari të një viktime, një masë të madhe, dhe siç e thamë ne, këtij mund t'i merret pasuria dhe t'i jepej një pjesë e pasurisë në formën e dëmit t'i jepej pikërisht familjes viktimës, me ligj, me shtet, me sekuestro, me përmbarim, ti thuash, kjo është masa nga gjykata, kaq vite burg, ke për vrasin, por ke edhe një, sigurisht do të sekuestrohet dhe kaq pasuri, edhe kjo pasuri do t'i kaloj familjes së viktimës. Ky ishte momenti më i rëndësishëm që duhet të merri parasysh nga ligji. Tani e kanë reaguar dhe thonë, po, keni të drejtë, po u bën kaq vite, 25 vjet, si me ligjin 7501 për tokën, që kemi ngritur që ditët e para bëni kujdes me këtë ligj, të afrojmë më shumë me ligjin e Evropës për drejtën e pronës, prapë mbeti. Mas 25 vjetëve, leadershipi kryesor i vendit, që sot është në opozit, që bëri detyrën si dy herë si kryeminist dhe president, e pranoi, tha, vërtet kemi gabuar. Po 25 vjet gabimi i ligjit ka sjellë shumë tragjedi. Prandaj ne themi që është e vështirë të rregullohet. Bashku, siç jemi me mediat, me shoqërinë civile, të bëjmë më shumë presion mbi ligjvënësit, se kultura një vendi, dashuria, lumturia e ardhmja, begatia ndërtohen me kulturën e ligjit. Kultura e ligjit është kultura një kombi. Fatkeqësisht ne kishim kulturën e ligjit, e kemi kulturën e ligjit të trashëguar, dhe nuk është kanuni ai që artikulohet sot ose edhe me ato defektet e kanuneve të shkruar, por është tradita kulturore shqiptare. 100% apo jo i ligjit? Bën që kanuni të hyjë në fuqi shpeshherë. Ligji është kulturë. Ligji është kultura një kombi. Nëse ligji zbatohet, respektohet, ligji kthehet në një nevojë për qytetarët, atëherë sigurisht kemi një kom të kulturuar që është e pamundur të mos shkojë gjithë një përpara. Dhe kjo është e rëndësishme. Dhe ne shpresojmë të bëhet më e mira e të ketë një ndryshim të situatës. Së fundmi, si do të jetë, po themi, aktiviteti juaj për gjatë gjithë ditës së vizitës së Papës të diela? Ne do të jemi atje bashkë me misionarët, biles sot po flisha edhe me misionarët të tjerë dhe më thanë që ndonjëri me dëshirën e mirë thoshta ka ftesë, më thashë me ftesat tona nuk kemi pse të kemi ftesa, por ne do të jemi publike dhe do shkojmë tek ato vende ku kemi nevojë për familjet që kemi pranë dhe ato familje që duam të jemi pranë
atyre do të jemi se s'bën. Dhe në këtë aspekt mund t'ju them që ne nuk presim për unë për vete, po punoj për që të mbarvajtjen e kësaj dhe nuk kam shkuar fare t'i them as nunciaturës, as kishës që me jep një ftesë për vete, sepse do t'jem në pjesën ku publiku do t'jesh në aktivitet, në mesin e këtyre njerëzve, sepse nuk ka kuptim, ne duhet punojmë që të mbarvajtja e vizitës papës tjetë me qytetarët lumtur edhe pikërisht të mos jenë stresuar, të jenë të relaksuar, rehat dhe ta shohin të shkojë siç duhet. Të shkojë siç duhet. Sigurisht shteti ka marrë masat e veta dhe mua më vjen mirë qoftë edhe si drejtuesi i këtij forumi që quhet Komiteti i Pajtimit Ndërkombëtar, që qeveria ka vlerësuar, ashtu siç ka vlerësuar dhe më parë vlerësoi vizitën e Papa Gjan Palit, edhe ai ju e patë se vinte e puthte tokën shqiptare me një dashuri të jashtëzakonshme, sepse kishte një tokë izoluar kaq vite nga perëndimi, izoluar nga liria, nga drejtat e njerëzit, ishte një tokë që kishte vuajtur me bijtë e saj, me një popull që realisht është një popull që duhet vlerësuar dhe duhet të njihet në arenën ndërkombëtare për cilësitë e tij që ka sill Belim Sall. Evropa nuk ka nevojë shumë për zhurmën e modernitetit se sa për vlerat e trashëguara që të integrohen me dukuritë e kohës dhe të jenë së bashku në harmoni. Shqiptarët dinë të ndërtojnë këto. Dhe unë mund t'ju them se vajzat e gratë shqiptare sot janë vajzat e gratë më moderne edhe më të veshura, më të mira që kemi për sa i përket botës së tyre moderne. Ju e vini re se si në familje janë familjare, në jetë janë jashtëzakonisht, mund të themi, trendi, si që unë ju, dhe prapë se prapë ruajnë vlerat e tyre, kam një marrëdhënie, din ta ruajnë. Pra din të ruajnë të mesme në art, le themi, apo jo për të jetuar me kohë, por për të ruajtur dhe vlerat e vendit. Dhe shumë vendet tjera. Unë kam qenë në shumë vendet e Europës dhe kur u them që jam shqiptar, vajza dhe gra evropian më thonë, shqiptarët vërtet janë me shumë trip, thonë. Edhe janë të dashuruar shumë me shqiptarët. Vërtet. Kjo është një realitet që e shohim në përditshmëri. Dhe është e rëndësishme kjo gjë, është e rëndësishme që të diskutohet edhe është shumë e rëndësishme misioni që ju kryeni. Ndaj unë dua t'ju falenderoj për punën e mrekullueshme që bëni edhe për ndihmën e madhe që jepni atyre njerëzve që kanë nevojë. Ne e bëjmë ashtu si edhe ju vullnetarisht, sepse ju pjesa e paguara shumë pak në krahasim me kontributin që jepni. Faleminderit. Sa mirë që karakterizohet nga ndjenja humanizmit të gjithë, apo jo, me një qëllime për të bërë gjëra sa më të mira. Uroj që dita e diel të jetë vërtet një ditë jashtëzakonisht. Edhe për ju, e mbarë dhe e bukur. Por edhe suksesshme për vendin në aspektin në arenën ndërkombëtare. Unë do të ndjek me shumë vëmendje i sinjalet që vinë nga nga gjithë atmosfera. Do të komentojnë gjatë, jam e bindur në javën që do të vinë, gjithçka do të ndodhë. Faleminderit shumë që jeni në studio. Të dashur miq, rikthehemi pas pak në minutat e fundit.